Në konferencën e sotme për media të organizuar nga Dega e Partisë Demokratike në Gjilan, janë adresuar akuzat të shumta për qeverisjen komunale. Riad Rashiti, shef i këshilltarëve komunal të PDK-s, është shprehur shumë kritik ndaj qeverisjes komunale, duke u fokusuar tek investimet në infrastrukturë, të cilat i ka cilësuar si investime selektive, pasi sipas tij po bëhen në përvendbanime dhe zona të afërta me partitë në pushtet, ndërkohë që shkëputjen e kontratës me kompaninë Beta Commerce në lidhje me projektin e lumit Mirusha e ka cilësuar si shumë serioze dhe të dhimbshme për PDK-n. Për ne, Partia Demokratike të Kosovës, qeverisja komunale është në krizë të thellë dhe serioze me probleme të cilat përballen qytetarët e Gjilanit. Nuk kemi vetëm ne si Partia Demokratike që po i paraqesim shqetësimet tona dhe mënyrën e qeverisjes komunale nga kryetari i komunës Lutfi Aziri. Kohët fundit kemi parlacitë dhe shqetësimin po japin edhe anëtarët e Kuvendit komunal që vinë nga Lidia Demokratike e Kosovës dhe nga Alianca për Radhërinë e Kosovës për të dhënë vërejtjet serioze që kanë të bëjnë me projektet dhe me investimet që po ndodhin në komunën e Gjilanit. Edhe ato pak investimet që po janë në realizim në sipër, po bëhen projekte të seleksionuara, po investohen në zonat të cilat kanë fuqi të fortit e partisë në pushtet, apo të partive në pushtet, dhe këto investime seleksionuese po dëmtojnë shumicën e hapësirës së qytetit të Gjilanit. Kemi projekte të cilat kanë ndërprerë, projekte të nisura vitin më parë. Këto projekte mund të cilësojmë si të dështuara, duke filluar nga projekti i lumit Mirusha, i cili projekt është ndërprerë para pak ditëve, dhe zyrtarisht me ndërprerjen e kontratës së punës me operatorin ekonomik Beta Commerce. Për neve, kjo ndërprerje e këtij projekti është shumë serioze dhe e dëmshme për të zgjidhur një problem të kamëshëm që është përballë qytetit të Gjilanit. Por kritikat e Rashitit në adresë të qeverisjes komunale nuk kanë përfunduar me kaq. Ai është shprehur kritik ndaj kreut të komunës Lutfi Aziri, i cili sipas tij përmes blerjes së mirënjohjeve nga OJQ të ndryshme, po arsyeton vizitat e tij jashtë vendit, të cilat vizita i ka cilësuar si turistike dhe sa për të mbuluar dështimet. Këto probleme po mundohen të mbulohen me aktivitete të kryetarit komunës, me çmimet apo me minjohet të cilat po mundohet të arsyetoj të shtimet e plota e komplet qeverisjen komunale në secilin sektor. Ne si Partia Demokratike e shohim edhe një mashtrim që po ndodh qytetarëve të Gjilanit, duke paraqitur minjoje të cilat po i fitojnë në emër të komunës së Gjilanit, kinse po i fitojnë kryetari i komunës. Është rasti i fundit në Bares, ku kemë paraqitje të kryetarit komunës se ka fituar një çmim nga një organizatë që për ne është OJQ, dhe këto letra për ne janë pa vlera, sepse minjohet po blingen nga kryetari i komunës me kosto të lartë. Ne e dimë që OJQ në këtë OJQ të cilën është vlerësuar Gjilani, është një OJQ që paguhet me para antarësimin në këtë organizatë, dhe Komuna e Gjilanit ka shpenzuar 1.200 euro vetëm për antarësim në këtë OJQ, ndërsa kryetari i komunës bashkë me drejtorin për zhvillimin ekonomik ka shpenzuar edhe 2.600 euro në emër të shpenzimeve të udhëtimit dhe në emër të mbleditjeve dhe biletave të aeroplanit. Në fund të kësaj konference, Rashiti ka prezantuar edhe shifrat të shpenzimeve të udhëtimeve të ndryshme të kryetarit Aziri, duke thënë se gjatë vitit 2015 ai ka shpenzuar 50.000 euro, po aq edhe në vitin 2014, ndërkohë që pritet edhe 50.000 të tjera të shpenzojnë deri në fund të këtij viti, për të përfunduar me 150.000 euro të shpenzuara në fund të këtij trevjeçari të qeverisjes së tij në përvendje të ndryshme, të cilat i ka cilësuar si kontinentale e tropikale.